Përshëndetje miq, sot ju prezantoj penthouse më të bukur që mund të gjeni në qendër qytetit të Vlorës. Një penthouse ka një sipërfaqe totale 320 metra katrorë, e cila ndahet 170 metra është apartamenti dhe 150 metra është veranda. Apartamenti ka 3 dhoma gjumi, 3 tualete, sallon të bollshëm, së bashku me kuzhinë moderne. Ky penthouse është totalisht i investuar me tavane të varura, ndriçim të mirë, ftohje dhe ngrohje nga dyshemeja dhe murale, sistem chiller në gjithë shtëpinë dhe në tualete ujë ngrohtë, i cili është me panel diellor, oxhak funksional me dru, dopjo mur me sistem kapot grafiato, dritare PVC, xham termik dhe akustik për dhomat, ka një lartësi e cila arrin 3 metra dhe taraca është bërë me një izolim special. Ky nuk është thjesht një apartament, ky penthouse do gjeni gjithçka që ju duhet, hapësirë e bollshme, verandë fantastike e cila është arritshme nga të gjitha ambientet e shtëpisë. Ky penthouse vjen në shitje me një çmim prej 330.000 euro, i cili është një çmim fantastik dhe përfshin këtë çmim dy garazhe. Për më tepër informacione apo vizitë në pronë më kontaktoni. Faleminderit.